Se këtu në Gjakova, ma shumë t'i kapsuë me arsimtarë, jënë dikon rrëth 70 arsimtarë jënë dëvran. 70 në qytetin e Gjakovës? Vesh në qytetin e Gjakovës. Nëse, po, bashkë. Po, me rrëthin Gjakovës janë, ma shumë t'i këta, ka pas dëvrarë edhe Skënderaj në mërëhet edhe Drenasi. Këto tri komuna jënë mas, me tepër janë frekur, a? Të frekur janë me arsimtarë dëshmorë që kanë betë. Ashtu. Prishtina kanë qenë pak me frekur, aty kemi dy dëshmorë, njërë është Hero, Selim Berisha, profesor i historisë, dhe Ibrahim Krasnici është drejtor shkolle, ka qenë në shkollën bujësore në Prishtinë, pastaj janë tjetë martirë që kanë rarë.